Falëndërimet i takojnë Allahut xhaleshanu, krijuesit të gjithësisë, përshëndetje salavat, selamit e dërguar në toshën të Allahut dhe toshën të Muhamedit alayhis salam. Familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, njeriu duhet të kuptojë që në këtë botë çdo gjë është e përkohshme. Çka do të thotë ajo? Është e përkohshme, sa dhe vetë natyra e kësaj jete është e përkohshme. Ka një fillim dhe ka një mbajtje. Edhe gjanat brenda saj janë tilla. E ka fillimin edhe e ka mbarimin. Po ajo që nuk duhet me harruar që kjo që ka fillim edhe mbarim, qoftë jeta komplet, qoftë ndonjë situatë, kohë të caktuar, çka do të thotë ajo? Na duhet me konë të vëmendshëm që për to kemë me dhonë llogari. Edhe me konë të kujdesshëm se ç'është possibël. Allahu jeshuru në surën Al-Qasas, ajetin 77, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Allahu po thotë me ato që ata kemi dhënë, secili, mu, ty, me ato që ato është dhënë, që e ki ndorë, që e posedon, që e udhëheq, që e zotron, po thotë synoj ahiretin, ndërsa mos e harro atë hisën prej dynjas. Bën mirë që Zoti ka bërë mirë ty. Ta ka dhënë Zoti një mundësi, një pozitë, një udhëheqje, të ka bërë mirë, bën mirë atë. Mos bësh shkatërrim në tokë, po thënë Zoti. Mos bësh shkatërrim në tokë, se Zoti nuk i dën ata që bëjnë shkatërrim. E shkatërimi në tokë nuk është vetëm në tokë. Shkatërimi në tokë është kur bëhen vepra të këqija, pa moralshme. Gjëra të cilat e prishin rendin, e humbin drejtësinë, e humbin sigurinë, to e shkatërrojnë, to bëjnë shkatërrim në tokë. Për këtë, ata që kanë në udhëheqje diçka që posedojnë ndonjë pozitë, ata duhet me di që nuk duhet me harru disa parime. E për ty në kryesorja është që duhet me konë drejt. Duhet me konë drejt në punën e tyne që e bujnë. Po thëtë pejgamberi alayhis salam, nëse një orë, veç një orë, një kohë caktuar, çkur vendoset drejtësinë tokë, është më e dashur te Zoti se sa 60 vjet ibadet adhurim. Veç një orë me pas drejtësi është më e dashur te Zoti se sa 60 vjet ibadet adhurim me mu. Pesha e drejtësisë. Po thotë pejgamberi son 7 kategori njerëzve në ditën e gjykimit do të jenë nën hijen e Allahut, atë ditë kur nuk ka hije tjetër. Nuk ka hije tjetër atë ditë përveç hijes të Allahut xhaleshanu. I pari për ty në po thotë pejgamberi son. I pari udhëheci i drejtë. Pse ka rëndin pejgamberi son mas pari ka udhëhecin e drejtë? E tani ka vazhdu një djalë që është rritë në devotshmëri me kategori tjera. Për shkak se nëse në krye është mirë, këtë që vjen brapa është mirë. Nëse uji kur del në burim është i pastër, i fjallë, vjen i pastër. Nëse në burim del i turbullat, i trumbë, i pa pastër, është problem tani me pastër. Për këtë për dhe të janë vesëm, i pari është ai i cili është udhëhec i drejtë. E dyta, që duhet me pas në konsiderat ata që udhëheqin, duhet me pas parasysh që ata duhet me kanë të vëmendshëm, ata duhet mu interesu për hallet, nevojat e njerëzve. Ata duhet me ditë që ndodh me shoqërinë, që ndodh me popullin, çka i kanë derte, çka i kanë hallet, çka kanë nevoja. Jo vetëm momentin e ardhes fushatës, ata mu interesu çka i keni hallet. Si të kryet e më tani si bjen me që kanë hallet qytetarë. Ja. Unë këtu po foli pa përjashtim. Ja, gjellarë të s'do të mu përzim politikë. E vërtet, gjellarë s'do të mu përzim politikë, po jashtë qësaj kohës gjamijes dhe na jem qytetarë, dhe na kem jetë, dhe na zhvillojmë jetë, dhe na kem nevoja.
Së ndarën për saj se Zotë e ka në kështë jetën. Na s'mon kratë as njonit, mirë po do të me të regu. Kush do që të është taj? Qka e në të gjonët cilat do të me posë konsideratë se cili prej njëri. Kur Sulejmani a.s. Allah gjëshonë për shumë në kaptinën surën Nëml, ajet 20, po thëtë Allah gjëshonë wa të faqadet tajri. Fekale ma li e la ara l'hudhud, em kane min al-ghaibin. Sulejmani a.s. dull me sabah, u dhec. Pi kontrollon kur punëtor, ja, punëtor, zbot lakë për punëtor. Pi kontrollon shpend. Tha qa, apo më duket asë jam ka e shërë, pubzën, apo është duke mungu. Faru dheci, jo që i ka interesu për njerëzit, e zbot lakë me ditë ku janë, tek janë qka i kanë halët, po edhe për shpendu interesu së me morët, sa më të është dheci, ka morë detyra, obligim. Ndërsa Omeri një ditë kër ishë dheci, dullë në rrugë të Medine se ta prej një planë, ta qaj ki halët të nalë, qaj ki halët tha. Omeri që që ka silët me juve, për vetë për vetë, se në gjithë që është Omeri, kretarë muslimane, tha Zotë mësë është për blefë me të mirë. Pej që e ka marë pushtetën, tha nësë jam të përfitu diçka. Pi thëtë Omeri, tha po ojë, no, ku e dhe Omeri për gjendje tonë, me pas di që i e kështu, tha sëtë po një që dikush e merë u dhesje, e nuk i din halët nevojat e njerëzve që i ka marrë me udhëheq. Qysh e merr njëri me udhëheq e nuk e din çka ndodh. Omeri tha sa ja shet hakun, Omeri, ai së dike. Sa ja shet që të zullin pa drejtë që ta pas ka bu, pa dije Omeri. Qikash? Ja vleti Omeri dhe tha shkrune. Jo në shokët e vetë tha shkrune. Kur dalin para Zotit mos me pa drejtë me mbyk hak. Që i këmë bu pa dije këmë bu. Qysh e merr njëri udhëheqet e nuk i din nevojat që i kanë njerëzit shoqëria. Edhe treta, udhëheqësi ai që merr detyrë, ai duhet me di çfarë pozicioni ka marrë, duhet me di çfarë detyre ka marrë, çfarë roli duhet me luajë. Abdullah ibn Mubareku dul me mësusin e tina një udhëtim me shku në Bagdad, në Irak, me mësusin e vetë. 2 veta. Edhe ti thëtë mëzonë si mësusit, ta mësës ta. Duhet më bu njëri pejnjeve udhëhec, ka thonë pejgamberi në hadith, kur dilni në udhëtim, jeni 3 veta, ma shumë, dhe të letë buhet njëri për ju me udhëhec. Mos më bu se cili kryen veti, shtetë në veti, mos me ditë kënë me ngu, po njëri duhet me kënë udhëhec. Ta letë buhet pejgamberi sa përtet kur dilin në udhëtim 3 veta dhe të buhet njëri udhëhec. Këta ishin 2. Abdullah ibn Mubareku për thëtë mësusit vetë ta buhet njëri udhëhec. Për thëtë mësusin në zonë, të ta bënë të, ta jo s'bonë, thot. Ta ty do është më buhet, ti je mësus janë. Ta unë e bona, ta vish me kusht me më dëgju. Unë e bona udhëhecimet, po do është me më dëgju. Ta u kryja, të kom udhëhec, unë e kom me më dëgju. Edhe u bo udhëhec, mësusi tina. Tu shku rrugës, kur e nalën me hongër në shimë, u që mësusi, udhëheci, e shtrajtë sofrë, na i dojtë në zonë si mu që, thonë, mos të vetë, po qysh mësusi të thamë, a i na morë vetë, dështë me më dëgju? Reatë të thamë, unë e ta shtrajtë. U që me hypë në deve, i një moj, qysh të ati me një mu me hypë? Ta ajo më dhesë, dështë me më dëgju, i një moj. Kuron me fletja shtrajtë venë, qysh për mësusi. Do është me më dëgju, da. Nuk jo dhe do është me më dëgju. E ka dhe që në s'kish qara pa më dëgju. Gjatë natës, a i mësusi nuk flejke, dheci nuk flejke, të e rujt, a ka nevoj me, më spikanësit me rëzik, me mlu kur shpjohet. Ky për cilë gjendje në vazhdimin, dhe në sa më rejtë në Bagdad, kur më rejtë ta, për Zotin ta. Përsha Allah, të kësha di që, u dheqja, koka qishtur, i farfor me koka shërbim, nuk ka ndere privilegj, tha nuk të kisha thonë më po t'i udhes, s'kisha pranu të ati më po udhes. Ta unë e blesha me të kalzu ty që udhesi që shtu të me thonë. Udhesi, të me thonë shërtur, e jo udhesi me thonë që
mos me di, a kanë njerëzit nevoja, s'kanë, kanë probleme, a pelashe, a hodhe, heq mos me interesu, me rëndësi, unë e t'jom mirë. Mund dhe me regullu kushtet, ata tjetë që janë, nuk ka më rëndësi. Për që ta kanë thonë, udhëheqja është përgjësie, nuk është privilegj. Udhëheqja duhet me konë përgjësi, emanet, nuk është privilegj. Mirë për njerëzit po harrojnë që ato që kanë marrë përgjithësi, për ato kanë marrë vita që kanë me dhonë llogari. Allahu gjëshonë në surën Al-Anbiya ajeti i parë thotë: "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Ju ka afruar njerëzve koha për me dhonë llogari, me dhonë para Zotit, me dhonë llogari, ama ata janë pa kujdesshëm për këtë kohë. Aty në sy vjen mend që kanë ardhur këtë dakik kur kanë me dalë dhe me dhonë llogari. Ndërsa Allah gjëshonë në surën Al-Kahf, ajeti fundit thëtë: "Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan." Ai që menon, që i bjen mend që ka me dalë para Zotit, ka mu taku me Zotin edhe me dhonë llogari, dhe të bën vepra të mira. Inshallah Allah na bën për këtij doje që vazhdimisht e kemi veten në llogari edhe e menojmë që kena me dalë para Zotit, edhe me dhonë përgjegjësi për ato që na ka dhënë emanet. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور